të vitit 2018 përfaqësuar në Kosovën në festivalin Bandanik në Gjermani ku është përmbyllur në vendin e dytë. Ndërsa sonte në festivalin e Shkëndezur mbi Shkëndijen konkurojnë me këngën për Dervishaqen, këndon Bajram Jakupi dhe grupi i burrave. Për liri Jo Stefan Shqiptari, këndon grupi i burrave, këngë për Adem Jashari, këndon Isa Veliu dhe grupi i burrave, kollazh të vallësh. Në koreografin e Rafet Planës, udhëheqës artistik Ismet Kardishani dhe udhëheqës orkestër Bajram Jakupi. Mirpresim Skënderajn me linjen e Adem Jashari. Thank you.
Vamos a ver.